Ma bëj ke me gish kështu të nalt. Unë kështu nuk e kuptesha shka për dan. Kalzom vla shka e ka dan se sim ka të kuptaj. O, tha hin gazel. Momente interesante. Ndodhi ose spontanitet? Ndodhi ka gjdo nat. Gjdo nat kemi ndodhi edhe normal, ato e në branchme të grupit, zakonisht me ndonjë mustafer, me... po sakt, po më kujtohet një, po nuk e di, a ishte këtë sezon, apo vitin e kalun, ka qenë. Njoni, në mosh dikur rrëth 55 vjeqë, ose pak ma tepër, ke ofër skenis, ku ishim ne, ke ofër të valzu me shuqnit vetë, edhe ma bëjke me gish kështu të naltë, unë këqyrë nuk e kuptesha shka për danë. Ndërkohë me kjeshën e njësa me këqyrë naltë, tash më së përmbjena i sanë personalitja, dhe nuk e disha shka o shka danë. Po, aj prap me gjesht, janë njësa unë të këqyrë, janë njësën këtatë grupit tam të këqyrë naltë, janë njësë edhe publika të këqyrë naltë. Edhe shkova, alash s'kene një afrova, se ishtë as 5-6 metra largë, thash, kalzom dhe shka e ka donë se sim ka të kuptaj, o, tha hin gazel. Qka i bjerë me hin gazel? Me hin gazel është, gazeli është një piesë kur këngëtari hinë si kur klajneti, nëse din, që hinë gazel. Shme thonë, që shme ta spjegu gërë, sa nuk përdi, që dihem, kam përmonat e di. Mirë, uroj ta din të shikur se... E din gjithë, e din gjithë. Ti që s'pjedi ke shumë keqë. Më zë shbreja ande i ka ona e Gjakovës, a jo është shbrejtë? Jo, absolut, absolut. Gazeli është gjithë këngëtartë, shumisa prej këngëtarëve kënojnë dhe për shembull kur ta përfundon këngën edhe hin me i pjesë of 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 apo kupton? Ajo është nxitje shumë a madhe për publikun. Ato a bon zakonisht instrumentisti, violina ose klarineti, saksofoni, po mundet me bo dhe këngëtari. O, se për orkestr, jo, për asë një instrument duko që nuk e keni munges, jeni një super orkestr. E vërtet, e vërtet. Kur flasim ende për dosmat, gëndjan e pritan, kur të rrasin tash mësafer, se asë shumë ki ahengje, net për net, sa tash kur të rrasin mësafer, ndoshta... Nuk më të rrasin mësafer, asë një herë edhe... zakonisht në sezon e verë se kemi të nxeshun dasmat zakonisht atë të bon ata që më thirin mu më thirin jam e knu, ja së më thirin heq. Po ahengjët familjare? Prap se prap jenë ndëtyre? Familjare, po 90% ahengjëve familjare jam që knoj vetë, po ka pas momente kur kanë qenë edhe këngëtar tjerë në ahengjë familjare, jam shku po nuk e di, bytëri dasmat gjatë 10 viteve të fundit a kam qenë mësafira jo. E ke problem kur të rrasin për shambull se në fakt ishtë atë dalë që kur të ftojnë në cilësin e mësafirve, shumë shpesh këngëtarët edhe e marin iniciativën, ose e dhjithonë një këngë tash, ose është koha, është momentin. Po, normal, momentin që ja, të ka muzik live atër, gjithë ndollë që mu qumi këtë një këngë, po nuk është që nuk e kom qef më shku me i darsëm, e kom shumë qef. Aqë ma shumë në qefë e ka bashortja ime që asë njëherë sartë shkon vetëm pa mu me familjen time, po pa mu, sepse në gjithë mund jam i angazhun edhe aja ma shumë ti e shot që knaqet edhe ka qefë sepse gjithë mund është pa mu, kështu që sartë që të kemi dasma në familje, kur të nëjë une, është aty për se ka në qefë me këtë nëme. Nuk e ka qef, e ka në qef ma te për me najt me mu.